Gjatë muajit të Ramazanit, një nismë vullnetare tërhoqi vëmendjen e qytetarëve të Shkupit. Me vetë dëshirë, Osman Elezi edhe si vjet u angazhua të pastrojë qilimet e mëdhenj nëpër xhamitë e kryeqendrës. Këtë ai tashmë e bën disa vite me radhë. Gjithçka nisi gjatë kohës së pandemisë, kur kujdesi për pastërtinë dhe shëndetin u bë pjesë e përditshmërisë së secilit. Që nga ajo kohë, kjo ide u shndrua në një angazhim të vazhdueshëm. Për të, kjo nuk është thjesht një punë mirëmbajtje, por një shërbim ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve që çdo ditë hyjnë në këtë hapësira për lutje. Motivimi për pastrimin e xhamive, siç e cekët edhe ju, filloi gjatë pandemisë, por ajo që më motivon është që shtëpia të jenë të pastërta më shumë gjatë muajit të Ramazanit, po pse jo edhe tash i kam edhe disa xhami para Fitr Bajramit. Domethënë për fundim të Ramazanit, disa xhami përgatiten edhe për festën e Bajramit të jenë shtëpia të pastërta. Edhe sa xhami në fakt ju kanë ngelur pa pastruar? Po domethënë tash para Bajramit i kam edhe 3 xhami. 3 xhami edhe besoj që e përfundoj. E mandej vazhdojmë për festën e Kurban Bajramit ta shohna. Deri më tani, Elezi ka kontribuar në pastrimin e qilimave në 49 xhami në rajonin e Shkupit, ndërsa së fundmi aktiviteti i tij është rrirë edhe në qytete të tjera. Po deri më tani që kam pastruar janë 49 xhami, domethënë brenda javës që e kam edhe një xhami që nuk kam qenë asnjëherë, ajo bëhet e 50 xhami. Dhe pastrimi i një xhamie më varësisht krejt prej sa metra katror është xhamia, po prej 1 orë gjys ato xhamiat e vogla që janë, deri te 3 orë gjys shkojnë një xhami. Po tek cilat xhami e cekët që nuk keni qenë më parë dhe keni? Po ka shumë xhami që nuk kam qenë edhe nuk më kanë thyrë këshilli asaj xhamie, po tash xhamien që e kam për herë të parë është në fshatin Studeniçan, xhamia qendrore që është në qendër të fshatit. Para se besimtarët të rreshtohen për namaz, ai kujdeset që hapësira ku ata falen të jetë e pastër, e rregull dhe me aromë të freskët. Një detaj i vogël në dukje, por që për shumë kënd e bën përjetimin shpirtëror edhe më të veçantë. Namazi, siç thotë edhe Zoti në librin e shenjtë, vendi duhet të jetë i pastër, aty ku bëhet namazi, edhe unë ndjej që si më thon si obligim këtë kam marrë përsipër të bëj pastrimin dhe shpresoj që do të vazhdoj të bëj pastrimin dhe të jenë vendet e pastërta aty ku do të bëhet falja e namazit. Po çfarë kënaqësie ju jep kjo që të është një kënaqësi e papërshkrueshme, nuk mund t'ua përshkruaj, kështu që e bëj me plot vullnet. Po sa shpesh pastrohen tapetat e xhamisë dhe sa punë kërkon në praktikë ky proces? Po shqo, unë i kam disa xhami që brenda vitit 2 herë apo 3 herë e bëjnë pastrimin e shtëpiave dhe më thrasin mua. Dhe shkoj, nuk është problem, varësisht edhe krejt prej lagjës vendit ku është xhamia, nëse është xhamia në rrugë kryesore aty, si më thonë, bëhen më të papastërta prej pluhnit dhe aty ndodh që shkoj edhe 3 herë në vit i bëj pastrimin e shtëpiave në disa xhami ku gjenden rreth rrugëve, rreth bulevardeve, si them. Po, a ka nga ato që ndoshta ju ndihmojnë kur ju shohin duke pastruar? Po, më ndihmojnë, më shumë më ndihmojnë xhamati, kur më shohin duke hyrë në xhami, thënë, çfarë kemë bëj, thënë, do i pastroj xhamin, shtëpia të xhamisë, do i vaj, thotë edhe unë kam me të ndihmu. Dhe ka njerëz që më ndihmojnë. A ndryshon intensiteti i punës gjatë Ramazanit kur xhamit janë më të frekuentuar për namazin e taravive? Po, sidomos pastrimin e xhamiave para Ramazanit është intensiteti shumë i lartë dhe më vjen keq që nuk muj t'i përfshi gjitha xhamit. Dhe më vjen keq që disa xhami refuzoj para Ramazanit dhe disa i lau para Bajramit. Kështu mundona t'i kompenzoj ato që nuk ka mund të shkoj para Ramazanit, shkoj në Fitr Bajram. Cila sfida më e madhe kur bëhet fjalë për mirëmbajtjen e pastërtisë në një hapësirë ku kalojnë kaq shumë njerëz çdo ditë? Sfida më e madhe është pastrimi asaj pjesës së makinës ku e ngrej burllogin dhe duhet të pastrohet ajo shumë më shpesh dhe nëse nuk pastrohet ajo shpesh, ajo e nxjerr atë burllogin në shtëpi. E duhet të kaloj disa herë, ajo është sfida pak më e rëndë, se kështu sfidë tjetër s'ka. Por Osman Elezin, puna vullnetare sjell qetësi edhe një ndjenjë përmbushjeje. Përmes këtij angazhimi, ai dëshiron të japë edhe një mesazh për të rinjët se ka shumë mënyra për të kontribuar
por komunitetin dhe se ndonjëherë edhe veprat më të thjeshta mund të kenë ndikim të madh. Pandjenja është, nuk di, është e papërshkrueshme edhe pse jam në orar të punës, punë përditshme që kam, kur vi me marr me pastru ndonjë xhami, ajo lodhësia që e kam pas gjatë ditës, dysi humbet dhe e bëj me gjithë qef. Edhe xhamati e pret mirë këtë pastrimin e tepijave që e bëj dhe gjithmonë me urata. Mesazhi im është që të angazhohemi jo vetëm në për xhami të bëhet pastrimi edhe i lagjeve tonë, jo vetëm gjatë muajit Ramazanit edhe festave tjera që kemi. Mundet të fshin oborin e xhamisë apo të më mbajnë parkun, pse jo edhe të ndihmojnë mua, po marrim ndonjë iniciativë tjetër, shembull pastrimin e dritareve, llustërit të xhamisë apo diçka tjetër. Jam antar i këshillit në xhaminë e Mustafa Pashës në Kala, aty pak e bëj pastrimin pak më detajlisht, do me thonë pastrimin e dritareve, llustërit, tepijave, minarës. Nisma për pastrimin e qilimeve në xhami vazhdon, ndërsa Elezi shpreson që shembulli i tij të frymëzojë edhe të tjerë që të angazhohen në aktivitete vullnetare për të mirën e përbashkët.